Për shëndetje Baski. O, përshëndetje të gjithë dhe e di që shumicën për juve ju ka marrë mali për Olçinin, që e pas këtë edhe këtu tash si vjetë për me bo foto I love Olçin, e pas kanë bo, ma kanë bo me shkurtis, se nuk i nëzak e ato shkryur një tira atjeve, s'po Kam kuptuhet ku pritu. jenë, po. Të kalaj atje në altë, këna ka marrë mali për kalaj, se ju këna thonë që ka shkuj në rrugës, këna me bo video edhe pojnë edhe nga ulësini jonë, se me orë në Malëzije, mësë me orë në ulësini është kastastrufë. Si me shku në Kosovë, mësë me shku në Prishtinë. Qëri kjerë të atjetë gjysa 0-2 shka kanë, kejtë sajtë e kë kanë orë. Qëre, qëre 0-1 ishim BMW-je, erdhë që tash, se s'ke, Ferrari X5 02, 01 Golfi, edhe X6 02. Janë ardhë baski në vikend. Normal që jë në ardhë, në ardhë dhe për Bajram, edhe mu shetit, edhe është veni këtë, dhe po dojë ka me konë në zetë qënë, por tha, Apo i na mulo? kësmet vështë ditë zetë ujë në banja. Që ato plakat ati u knaqen të rëzit, i kanë hekë dhe ka ishat, u që të fokusama që ato asire, ka që ka ish, pa vështre s'kem gjallë, tërë ati, apo do këtë vështreja, vështreja mi dë sulqini, e shuaj që Vushtrria jem, është legjendare. edhe Mitrovica një me, është edhe mili aktori, qëre milin aty, fokusama milin, qëre mili aktori, mu ishë vese dhe talin me gjithë dikon, ka për kompletuhëm. A tali dikon marrë të këshirë. Se di valla Vaski. Që ta është 0-3-shi? Do të me lyp. Kretë Kosovarë, kësa dhe posilën. Vaski, unë të sot vetë që të porrina dhe pinxej unë kërët së farë po vinë. Po, që edhe një 0-2-sh atje pa, po normal se fu shtrujë, 0-2-shi. Po shkujnë edhe të kaloja pak. Na shta nuk mundu më nëzit di nalt, krejt dhe zdi dikon për shkujnë. Sot me këshirë më speshesin se të kërshem i maru një shpim, ma jetë më vëcë. A Valla kështë baski se besoj që e shesim. jetu qatë? Valla ja, une ja. Zve ju? Jo, valla që atë ja baski. Nulqin? Nullqen po vën që atë kërsh ja. Kutja, përshë këtë në zonë, vetë që të jo me të pomaru një shka. Po ama une që atë se kësha blesë, kësha mujtë me jetu. Jo, Allah që atë e kësha maru që më kanë, dushvar dhe e një mirë në albe. Po. Varë, dhezër. Por e që shtë s'po më e rrinë të e më lëshur në ujë. Ku e në të herë? Si po si kosën, beton ato nuk A bojnë, që apo ty më si? pak gjumë në ujë. Po. Hajë, hajë, që dimi nejtë. Ku bëdi me nejtë? Voj, vështë dhëtë mi zjetë ato perojka. Po si ki perojkat? Mi pos perojka të e shëhrjetit. Qyshe kanë qitë qikase për nuja t'i kalaj? Po së është e ronë, mëre kanë kohë kapë të tërë 5 vita. Po thua? Pa thamë vëlla. Bisa tjeta? Që të kanë Veç kushtar? atje ide. Kjo është një loj pur të janijeve që t'yne janijeve dëvagla. Barë kanë se anije nuk janë këtë, po na qashtu të thujnë anë katonorë, cilën të shumë nuj anije, të më barë ka. Se të nash lullja për nëzitët shkollëve, Men zë po ngjit na baski. mos u gëtë e shtrigë, Hajde, veç për shetë që nësë po më i me jetësa. hajde se lype me orën kale, hajde tash. Po lypa unë nuk lypa ekstra, shpejt në orët, ka dal-dal të shvina në kale. Shpejt duhet që jesëm të anditën. Po mos u gëtë se mu shfrim. Kur bre u mu shë e frim kaq me i herë? Shumë e pa shpirë të shërë shërë nganë. Përshëndetje. E në gjufte. Aje. Aje.
Po na lësa të ullu pak. Hajde, hajde, paske, hajde. Po shujna. Po, po. Hajde. E dhe se ma i që më përma se katastrofë, po duke. Ej. Ullu në rëzëreni i kështë. A do në ullu ola paske, vëlla. Qërë me qëfar pomi, bre. Qërë. Pomi e që shumë kësh. Nga ne kësëhorët e ka në kryu e ka në memorje. Shumë herë në karo me posit pomi. Në shpas ka ndërtu halosjet i naltë, do të më dhojë... Ka pas ka kojtë dëjërtin. Ka pas ka në kojtë dëjërtin, bërë. Edhe këtu të plozhave kanë qërë kënë ndërtime të moja. Zënë me lona si lëkollit vëgla heqë. Qërë ati nalë. Qërë ati nalë. Kamariri. Paski. Po, paski. Po, haja. Po, qa bona, qa vyta. Qa ti qa bona. E, kjo është lullja. Së po më gjohë. Në është ta për njëri. Që? E, së për masë është. Kone për pari. Shurë që duhë për shara për të matë. Së të të njëzaj shada me ty. Shë zëtë e është të një farojli, një farë të kënaunësi. E stashtë që kam e shku një farëdhani, ku nuk ko Kosovorë që s'ka bo foto atë. Ta e veni i pamë shumë atë e dritarët, prej deti. Me pamë nga deti. Shihemi stashtë pak. Pushoj pak. Tash do t'ja të rëgaj disa nga puzat që i përdurin njerëzit kur bojnë fotën që të dritarët që shtë. Njën nga ta i edhe te. Po normal. Da janë që nuk tutën pi ujë, mënuhën që është mund nxyjë në ujë atje kërë dalën. Dhe me hi pak në ujë pak. Da tutën pi ujë dalën pak si për anë ashtë kështë. Hajtë që është... Dhe është kërë një hapin dhurë kështë. Unë e kom që është një foto, vëllë. E ki, vëllë. Për që ta më thuë. A qaj, të qaj... Da dalën... Gruja në tona në kitonë e kështë pjerëkë në gëjtë. E që njëmë këtë rastë vetëm. Zdisha më ta marë stativën. Që shto, ata që i lidhën durë, që shto mire me sport, jenë sportista, zakonisht futbolera. Sa ata që shto dolin fatë gjithë, me du lidhën. O, bo, bo. Qërë beshë më në njëse qartë. Qërë i korolit atje. Qërë i peshka kuderi. Kubre? Ku peshoni që kuder për këtë ujtë, nështë ta peshka që janë është. Njërë që ta është jala largë, shë atjes... U, pa, sharëp t'i poshë dhe peshë që për një me. Qërë i shpirtë? Fokusur të që e pjesa si e bardhë, dhe peshë që t'zijen që ti. Qërë i qërë i qërë? Fokusur të që pjesin që ti. Po pishë adonis të është. A pishë? Ha. Letë këka. Qërë një për i malë adje. A pishë pishë kërë atje? Fokusom alajnë e në shtë adyrë këtështë. Qëri, qëri, këri. Paski në kukë... Tash këmbë e ti. Krej shkëmbë, qëri përshqit. E i kaj që. E dhe pak edhe maknej, që atë. A po mune me identifiku përshqit dikosh? Dhe saj që shumë në paski. Nuk shihën. Njërës, kjo pra është pamja e plajët e Ulqinit, plajët e Vogël. Kjo të kalaja, qërë? Kalaja e Ulqinit. Marë duksin paski, se shkumë. Ishë, a shkujnë atë të sanë shojni? Jo, bërës, po di. Shiku se ndëruar, muni me orë plët, me bo fatë se kësi dritore është paska plët, qërë? Mështuni më kanë zonë venë, qërë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, pa ka... E monumentin të cilën dritarë ke bufë ata? Që atonë dhe ke qëtë? Shqyqër që pas ke arru se kështë të mytë. Nalë të marrë dhe trenirë kënë? Shqyqër baski që pas ke arru se kështë të mytë. Nonë me ato atë kënë.
Kjerë në këna loni parking që ti kësholla, nuk në denojnë. Ama atë kishën tonë 4 euro është denime? Po, rajnë mërë holë ku 4 euro dhe ku ka denim të 4 euro për parking. 4 euro të kushtën të parkingu, po tani denimi, tani 20 e disa vjetë. A, 4 euro parkingu? Po. Oh. Pas kanë me të sakatu, pasi. Po, mas jo bajram në ashtë asë në mori në që. Që e traktori ku këna lëmë këtu? Po, në kësit. Kur vetë kema herë ku e traktori, që? Traktori këtu. Këtë traktor quhet TV420. Që një është dhe një dritore këtu? Paski, api përshëndesim njerëzit për sot, edhe për tripin e Montenegros. I përshëndesim, da më thamë me këtë videon e fundit për ulqinit që bebojna, se sot dojna me shku për Kosovë, tani vazhdojna në Kosovë atje me videot që për kërkanit në nushit, që patëm që për bajra me bo pak pushim, se plet për vitit që ka bo që apëndohet në juve pse e letë, kemë ne ujëna me pushu ka pak. E prej në jeste kësmet e keni në nushim prap në skenë, jo që e keni kërku. Kështë të qa miru pafshim dhe miru ndë gjofshim. Në Kosovë, edhe miru ndë gjofshim që shpa hëtë lullë alime se do të dhe më ndë gjuhate. Normalit i kesh. Kalofshim mirë dhe një dit. Apo në japë lullë a kaftjala jo, me mëdë për ri. E të kësirë. Qa me në njerëzë, a mi dhonë, a mësë mi dhonë. Kësirë ja barkën, edhe 5 mujë ditë kë ka material atë. Këtë barkë do të me majtë, disysh. Atë barkë do të me argju. Do të me majtë. Këtë lypë, njerëzë, e kam një konflikt shumë të madhë me baskin lidhje me qëtë barkë. Shumë një konflikt të madhë. Hajde baski, a po shkojna? Ku po shkojna be? Po këthejemi anë e në pojna mëngjes, ma zive që ti. Së në jepë këtua? Jo, be qëfar këtu, që ako me ongër këtu? Maja shtrydhë, se që ke lullja. Anë në rajtë, të të po hongë ka fjallë, në kale e nalt. E shtrydhë, normal që e shtrydhë. A kjo baskia, me konca një dyja e hanë. Një dyja e hanë këtë. Anë e shta me dekë, më shkujna me zhëtë kërë zofit. Gojle mu s'ki, se s'shkan, hajtë. Më sotot. Hajtë, që më shkujna me ongër birek. Ajden që ka thonë një person shumë, i vlef shumë për mua. Qa ka thonë? Qa i barku që e kite. Êshtë vlo i detit. Êshtë vlo i detit. Kështë deti që të gjush i hani për min. Po, po. Edhe aj nuk ka dritore. Si kur qëto që shki dritore. E ka një pëmshele kështë. Po, ama nuk shihët. Kështë që? Qys? Kaluf shimir. E të këshyru ma përna e bërek me misha me djathës. As njënën. Njerës kjo është tunele, dhe me thonë që të bjenë për me hinë kalo. Baskia zika shkëj, e hangrën 700 zaharu në tue, e miku dika, e thash, e marrë që të pak edhe doljen. Kështë i ke ju në të umëre? Kë ki ku letën? Letën e kam përsa për dokumenta. Ha pua? Shumë bre majmoni e baski. Kështë majmoni? Kështë të smurë këtu? Ku pashkanej?
Loj, thash dhe i tash të kem rria tje posht. Jo, ti. Që shumë nise te... Alla i le fokusu se tjo, zume dhe ta kem kjerë, dhe na ka morë mani. Shuja dha i le fokusu gjinë të kjerë. Vesh kjo një idea të baskis, të kallë këmë idea. U, baski, qa gabum. Që nuk shku me angrë më njësë atje në altë. Po, kem qa tje. A munësh? Qërë në njështë që avëm baskia për me hongër. A vi pason shkëprashet kërë si shkue. Hadë, hadë, se po vi. Hadë, qësë baski. A, më në fundë erdhëm. Trumë një lullja me hongër kaftjallë. Me hongër ushqimin të më preferuar. Palacin kënë njën me të nëllqin, që tërkun shkum gjithë kësi, dhe zdi e kumë cekë me erët në video, që jam gjendje pi Prishtine me orët nëllqin, veç me ungën në qësi, edhe më këtë në shpi, qa së forë që një kona. Nuk kom ku me ditë qka palacin ka pedine qka janë, ka së është kush, së është bord, pak për shut, vjen që është në sivarene, dhe dhe jëtë është në zetë shumë, edhe është shumë e shishme. Na bof mirë.